Dyfishimi i taksës për tokat bujqësore i propozuar në draft ligjin për pasuritë paluajtshme, i cili është hedhur për konsultim, pritet të ketë efekte negative në sektorin bujqësor. Në një intervistë për Skan, profesori dhe eksperti i bujqësisë Gjok Vuksani thekson se rritja e taksimit do të jetë një kosto e shtuar për fermerët, duke shkaktuar dekurajim të mëtejshëm. Kostoja e prodhimit bujqësor në Shqipëri është shumë e lartë, si pasoj e mungesës së subvencioneve që realizon shteti shqiptar në përbujqësinë shqiptare. Si vjet është rreth 33 milion dollar subvencione për bujqësinë. Kjo e krahasuar me Kosovën që i kalon 100 milion dollarët, e krahasuar me Maqedoninë që i kalon 150 milion dollarët. Pra ne e mbështesim shumë pak bujqësinë shqiptare për të ulur koston e prodhimit. Dhe kjo është një nga arsyet që kosto e prodhimit në Shqipëri është shumë më e lartë se së gjithë produktet bujqësore të rajonit. Shtuar kësaj edhe një taks që i vendoset për hektar sipërfaqes bujqësore është një pengesë, është një gur i rënë në qafën e fermerëve, të cilët ato pak fermerë që punojnë tokën, ato pak fermerë që dalin në treg do ta kenë akoma më të vështirë mbijetesën në bujqësi. Vuksani thekson se për të rritur shfrytëzimin e tokave bujqësore dhe moslënien ndjerë të tyre, ka skema shumë efikase dhe që nuk janë penalizuese për ata që aktualisht krijojnë të ardhurat nga ky aktivitet. Ka skema të ndryshme që përdoren edhe në vendet e rajonit, por edhe në vendet europiane, që një skemë mund tjetë një taks për tokën për ato njerëz që nuk e punojnë tokën. Pra, kjo mund tjetë një stimulim që tokat punohet. Ndërsa ato që e punojnë tokën, ato që marrin prodhim bujqësor, ato që marrin një vlerë të shtuar nga toka atyre, në këtë raste mund të jetë free, pa mund ketë skema të tjera, për shembull që fermerët e rinj që hyn për herë të parë në ciklin e prodhimit bujqësor mund ta kenë të zero taksën e tokës bujqësore. Mund ketë pra skema nga më ndryshme që stimulojnë, për shembull mund kenë kush zhvillon prodhime për eksport që është shumë e rëndësishme për ekonominë shqiptare, ose kush ndërton sera, që janë, si thua, shkalla më e lartë e intensifikimit të bujqësisë, ato mund mos kenë. Sipas nenit 37 të draftit, baza e taksës për tokën bujqësore është sipërfaqja e tokës bujqësore në hektar, në pronësinë ose posedimin e taksa paguesit. Në dokument thuhet se përjashtohen nga taksa tokat bujqësore që mbillen me kultura drufrutore dhe vreshtari për 5 vitet e para nga çasti i mbjelljes.